Ndërkohë do të vazhdojmë me rubrikat tuaja, se cili keni përgatitur rrëfime mjaft interesante. Do të filloja me Valonin. Valon, kemi përzgjedhur tek rubrika Fjala ime. Të shohim se cila është fjala e një shkrimtari në Libero sonte. Faleminderit. Mund vini në skenë. Nuk jam ndonjë recitues i mirë fillt, po disa kam ndonjë një dy poezitë mia që mendoj të recitoj. Fillim jo shkoj me mungon nën. Më mungon nën. Vështirë ti përshtatëm viteve. Po më gryen fjalët që si ndëgjova dikur. Po e shoh në fytyrën tënde dhimbjen time. Sa klitje e keqe ky dialog i vdekur. Nën, kam të lashe me gjumin se fryma më ndalet. Dëshire përgjakshme me të përqafe dhe njëherë. E humbi kontrolën kërësho vetën për ateje. Në bukën e mëngjesit s'më troket më nderë. Më mungojnë këshila dhe prehyrit nën. Se cila rahje zemrës emrin të përmend. Sa dhe doja me të pyet sa më ke falë për gabimet. Janë disa momente që kujtimet mi paralizojnë vende. Falënderit. Tani fillojmë me një poezi të radhës me titullin Ti martohesh çdo ditë. Ti martohesh çdo ditë. Në çdo bëri automobili që e ndëgjoj, më duket se martohesh ti. Në çdo turm krushi që shoh, më duket se po vin me të marr ty. Në çdo këngë vajtimi nga defatoret, shoh martesën tënde. Ti martohesh sa herë shoh ndë kë duke shpërndar peshqira në përturmat e automobileve. E orej korikën, më duke se krejt presin më martu me ty, përveç me je. E gjdo prind që e ndëgjoj të thonë martova djalin, kam frikë se ti e nusja. E në gjdo rogit se këthes, ku rojnë njerëzit me fjallën për hajrë, me ndoj se ti e nusja. Pra pa gjdo velloje që sho, më duke se je ti. Unë e di se ti dhe martovesh me krejt, përveç me je. Falemderit. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Edhe për zgjedhja e poezive që e nga shumë simbolike. Një për nonën, një për nusën. Dy pikat ma dopta në e ka prekë. Faleminderit shumë, një Duart Trokitje. Ne njetë përjetojmë shumë, mirë po janë disa herat para ato që në mbesin në mendje. Pra ndaj, të shumë se cilat janë herat e para që i ke për zgjedhur profesoresha Linda për ne sonte. Mundë vini këtu. Mundë vini këtu.